rikthyem në studio e ftuara ka ardhur. Po sa bukur jemi rikthyer. Një kësul kuqe. Po. Ë? Po. Tani merr ndërmend se pas fiksi kësula e Ambra hyse. E ka kapuçin nga mbrapa? Jo, nuk e ka. Nuk e ka. Mirëmëngjes, mirëse erdhe. Mirëmëngjes. Si do të prezantojmë shkrimtare, blogere? Vajza si pasionuar pas televizionit. Si të dëshironi ju, pak nga të gjitha. Pak nga të gjitha. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Edhe pas si modele, shi si është. Si modele. 2 metra gjatë, shkodrana. Si rapanzë, dhe thamë, po, flokë po. Deri këtu. Faleminderit. Do na i thuash edhe këtë sekretin e flokëve? I mban shëndetshëm? Nuk ka diçka specifike, edhe ja them gjithmonë gocave këtë që nuk ka diçka të veçantë. Nuk jam gatë. Se të pyesim për flokët, domethënë. Sigurisht, nuk jam gatë vajza që kujdesem shumë për flokët e mi. Kam përshtypjen që është diçka gjenetike, por që kujdesem mos i dëmtoj. Ah, okay. Kjo është e rëndësishme. Kështu ka edhe motra jote? Binjakja jote? Binjakja ime, kështu i ka edhe binjakja ime, po. Si ka mundësi, se kam kuptuar kur këtë. Binjakja nga e njëjta vezë. Binjakja nga e njëjta identike. Jemi identike. Për njerëzit që na njohin në distancë, ne jemi identike. Për ata që na njohin nga afër, sigurisht që gjejnë ndryshimet edhe tek ne. Ju kanë gatruar ndonjëherë? Pa diskutim, po. Në mësim, në shkollë, kudo. E kam pasur fiksim gjithmonë këtë çështje në shkollës. Si e bënit kur njëra kishte mësuar, tjetra kishte mësuar shumë ose provimet ju dallonin? Kot nisi natyrshëm kjo gjë se gjithmonë më ka torturuar kjo ide si. Jo deri në atë pikën sa të na ngatronin mësueset. Nuk na ka funksionuar ndonjëherë kjo pjesa që të përgjigjemi në emër të njëra tjetrës, megjithatë jemi munduar që ta mbështesim gjithmonë, ë, krijojmë aleanca me njëra tjetrën edhe. Po keni patur ndonjë situatë për shumë telepatie, sa mundet binjaket jetojnë njëkohësisht, edhe pse në vende ndryshme, po ndjesin ta kenë të njëjtë. Situata telepatie kemi pafund. Unë mendoj gjatë gjithë kohës për të duket sikur jemi dy çonje të lidhura me njëra tjetrën gjatë gjithë kohës. Në momentin që ne nuk po komunikojmë dhe unë nuk kam një komunikim aktual me motrën, për shembull, ndjej sikur çfarë po bën, a është mirë, si po ndjehet, ndjej sikur një moment mund të jetë shqetësuar, mund ta bezdis diçka, dhe kur më pas flasim me njëra tjetrën, thotë, shikoj se më ka ndodhur kjo, dhe unë që e kam para ndjer ndërkohë. Është lidhje shumë e fortë. Unë kam edhe një vllat, cilin pa diskutim e dua shumë si gjithë familjen, por lidhja që kam me motrën është shumë e veçantë, edhe është shumë e thellë, shumë shpirtërore. Po sado që keni këto të përbashkët, dhe që jeni identike, jeni totalisht të kundërta për pjesën e daljes nëpër televizion. Absolutisht. Ajo është natyrë më e tërhequr se unë, edhe duket sikur ne kompensojmë dhe balancojmë njëra tjetrën në gjithçka që bëjmë dhe reflektojmë. Por gjithsesi ajo amban këtë vështrimin kritik me që kishim çunat. Po. Në daljet e tua. Po, sigurisht është telefonata e parë që unë bëj. Edhe është mendimi më i prerë, edhe mendimi më i saktë besoj unë gjithmonë, sepse nuk mungojnë kritikat, vlerësimet atëherë kur duhet. E di që më thot një mendim i cili do të më shërbejë në të ardhmen. Ajo është sigurisht vetë në fakt. Po. Sa bukur pas kam dalë, dhe sa mirë pas kam fol. Dhe ti je shumë e çuditshme. Tani që është live, për shumë ai është në rregull se po e shikon. A mirë. Po, s'ke mundësi të marrësh të kritikën më pas. Në cilin moment ndodhi që ti lindi pasioni për të shkruar librat, për të publikuar ato, dhe më pas ishe edhe pjesa e paneleve televizive për diskutuar fenomene ndryshme, aq më tepër edhe për diskutuar për librin dhe të rinjt se sa afër janë librit. Po, bora gjithçka në fakt ka ardhur shumë natyrshëm edhe pa një plan specifik. Un kam shkruar, kam lexuar shumë, kam qenë një fëmijë që ka lexuar shumë. Për çfarë ke studiuar? Ekonomi dhe tani po studioj psikologji. Shi, ekonomi, psikologji. Sa të kundërta, domethënë të studiosh ekonomi ndërkohë që ke pasur pasion leximin, domethënë duket pak. I kam ndërthurur të gjitha punët me njëra tjetrën. Natyrshëm, un kam lexuar, kam qenë një fëmijë që kam pëlqyer shumë të lexoj edhe prindërit më thonë që gjithmonë i ke mbajtur librat afër vetes, i ke përqafuar, fleje me librat te koka krevatit. Dhe isha një fëmijë që lexoja dhe sa më shumë që lexoja, pasuroja fantazinë time me historinë e personazheve dhe mendoja që gjithë këtë informacion që unë kam marrë duhet edhe ta shkruaj, duhet ta shkarkoj. Edhe nisa të shkruaj që kur isha në fillore, ndoshta, botoja vjersha në revista të ndryshme, kështu nisi si pasion. Libri i parë ka qenë një libër me poezi, është Balada e Bardh, është një cikël poezish, edhe kam nisur kështu, shumë thjesht, e dhurova për miqt e mi. Sa vjeç ishe? 23 vjeç.
Kur e ke botuar? Po, kur e kam botuar. Dhe, sepse, unë kisha shkruar ndërkohë shumë libra, por nuk kisha marrë guximin që ti botoja, dhe që të njënja të dritën e botimit. Dhe më pas nga poezia në qëfar që një kalove? Roman. Në roman. Në roman. Unë kam shkruar Lady Di në roman, dashurin ko koronavirusi edhe novelën Luf dhe të rënda fila. Lady Di më rejnë. Lady Di. Up, Lady Di. Dhe sa këtu e kemi dashurin në ko koronavirusi. Dhe kjo ka dalë gjatë asaj periudhe. Është një histori reale? Është histori reale edhe ndoshta mund të them që është librit që për t'ju përgjigjur pyetjes tënde që më hapi dyert e televizionit, sepse për kohën ishte e bujshme edhe ishte një libër I cili përkonte me situatën me rrethanën, megjithatë për mua erdhi si një mundësi për të shkarkuar të gjitha ato emocionin që unë ndjeja dhe mënyra se si unë përjetova koronavirusin. Si ishte kjo, do më thëmë, më shpjegoj pak tematikën e dashurin në kohë koronavirusi. Ku je bazuar? Kush është kjo histori pra që ti je bazuar? Si më vjen dashurin në kohërat e kolerës. Po, kohërat e kolerës. Është përjetim, është përjetimi autores, mënyra është një ditari autores, për të mbetur I dokumentuar në kohë si ndjesi personale e asaj kohë, por ka dhe histori të pacientë dhe duke pasur komunikim... Ja reale? Histori? Reale. Janë të frëmzuara nga histori reale. Duke pasur komunikim me infermier të cilët punonin në Itali, aty ku pandemija ishte edhe përqëndruar, duke pasur këtë loj informacioni edhe mënyrën se si ata kishin komunikuar me pacientët, mënyrën se si atje ju ishte lejuar pacientëve në përmjet telefonit të komunikonin me familjarët e tyre, disa të sobë za pjesë nga këto histori mua më kishin prekur, më kanë prekur shumë, më kanë frëmzuar edhe ta pse jo të mos I shkruaj që ti kem ti rilexoj në një të ardhme kur kjo kohë të ketë mbaruar por gjithsesi do të ma linte një mesazh shumë të madh se sa vlerë ka jeta, dashuria, përqafimet e munguara, fjala e mirë që ne duhet të mos ngurojmë t'ia themi njëri tjetrit. Realisht është një libër shumë emocional edhe mban mesazhe shumë të forta brenda, I cili pasqyron pak a shumë edhe natyrën time. Duke qënë se jam natyrë emotive, endjeshme, edhe... Duke është edhe pak shumë si delikate. Falenderi. Edhe gjithësi, e gjitha kjo shëndërohet edhe në një forcë për të përcjellur mesazhe që I japin kuptim jetës edhe na motivojnë që për të kaluar çdo kohë të vështirë dhe për të ecur përpara. Gjithmonë me dashurinë në fokus, e cila është kryefjalë të gjitha librave. Lady Di është historia, është për dashuria që unë kam për gruan, dashuri, poezi, elegancë, kjo jeti. Po, është dashuria që unë kam për vajzat në përgjithësi, përpiqem të paktën që ti mbështes vajzat, edhe miket, vajzat që kam afër vetes, ti motivoj me fjalë të mira, me fjalë të duhur, aty për ta në momentin e duhur, edhe ky libër ishte për ta. Po, kush është Lady Di? Pse Lady Di? Pse Lady Di? Diana është personazhi kryesor edhe është frymzuar nga princesha, nga personaliteti I saj autentik ndoshta, edhe nga jeta e saj, nga dëshira për ta jetuar jetën në thellësi edhe për ta njohur dashurinë, për ta gjetur dashurinë me çdo kush. E ke pasur një personazh të preferuar Dianën tek e cila le të themi ti e bazuar për ta krijuar këtë gjë? Nuk e kam pasur personazh të preferuar sa për të shkruar një libër, por të ka frëmëzuar. Por personazhi I saj më ka frëmëzuar, sepse I përkonte me personazhin që unë kisha në mendje në momentin që po shkruaja libër. Dhe nuk mund t'i vendosja një emër tjetër përveç se Lady Di. E kisha imagjinuar ashtu, edhe thash do t'i qëndroj deri në fund do ta mbaj emrin Lady. Si është pritur? Është pritur mjaft mirë. Se ti kishe edhe në panajirë, prandaj. Po, po. Jo, është pritur, është një nga librat që është pritur më mirë. Dashurinë kohë koronavirusi dhe Lady Di janë pritur, jam përshafuar nga lexuesit, sidomos nga vajzat, por jam çuditur sepse Lady Di kanë lexuar edhe djemt, edhe mua më pëlqen shumë kjo, sepse edhe pse në kanë fokus figurën e femrës, gruas, gjithsesi edhe djemt janë ato që e lexojnë edhe kuptojnë se si duhet të dashurosh një vajzë dhe si duhet të sillesh për t'i marrë zemrën. Pas ka dhe leksione, do më thënë. Pas ka disa leksione. Për çuna, ndërkohë që këto leksione... Leksione mbi jetën. Aja ke dhënë bashortit tënë për t'i lexuar dhe për t'marrë disa nga këto leksionet? Bashorti im, të them të vërtetën,
përveç se pa diskutim një çdo rresht, edhe unë ja lexoj her pas here ato që shkruaj. A ti ja tregon të parit paktën libra? Jo gjithmonë, por ndodh, sepse kam edhe motrën binjake që lexon pothuajse çdo gjë. Bashorti më frymëzon realisht për t'i shkruar këto histori. Ndoshta sepse unë jam vetë aq e përmbushur nga ana shpirtërore edhe në mënyrën se si ai sillet edhe mënyrën se si ai më dashuron, kështu që realisht është një shembull, është një frymëzim për shpirtin tim për të shkruar dhe për të dashur që këtë histori ta shoh të jetuar. Tek të gjitha vajzat. Më ka gjetur muzën. Ka ishë bukur, më ka treguar ka ishë bukur, i bëjmë kurios vetë vetiu për ditur që si ka qenë historia jote e dashurisë në bashkëshortin, ku jeni një orë? Ka qenë një histori, është një histori 10-vjeçare. Okay. Ne jemi një orë shumë të vegjël me njëri tjetrin, është dashuria ime e parë, dhe kemi qenë shok në fillim, sepse unë refuzoja që të kishim një marrëdhënie dashurie, edhe pse isha tashmë e dashuruar me të. Mirë, se kështu fillon. Po dalë të pikëllave me shok. Dhe për shumë kohë kemi qëndruar shok së bashku, pa ja thënë njëri tjetrit se çfarë ndjenim, dhe kjo e ka bërë historinë më interesante ndoshta, edhe duket sikur e ka... Kush e mori hapin e parë? Sigurisht që ai. Ai. Ti prisi që t'ishtë ai, edhe pse ti e ndjeje. E prisja, pa diskutime prisja. Pavarësi se nuk e pranoja. Po. Pavarësi se nuk e pranoja. Edhe ka pasur disa refuzime, sepse në atë kohë me ndoja që nuk ishte e përshtatshme që të krijonim një marrëdhënie me gjithatë të gjërat. Ai nuk u lodh. Nuk u lodh dhe gjërat të rrodhën natyrshëm edhe ne këtë vit kur orzuam edhe dashurinë tonë me martesë. Që keni bërë një dasëm pak ndryshe nga ajo, ndoshta se çfarë mund të ishte konceptuar, është tepër estetike, dedikuar edhe një këngë atij në dasëm. Duket ky si një trend i dasmave shqiptare, kishe parë ose ishte frymzuar nga dikush për të bërë atij një këngë dhe si e priti ai? Ai e priti shumë, ai u befasua shumë, e priti shumë mirë, u emocionua, nuk e dinte. Ai e dinte shumë po kur disja diçka, por nuk e kishte dëgjuar këngën, sepse ndoshta priste që unë t'i bëja një dedikim, t'i shkruaja diçka, edhe ta lexoja në mes të ftuarve. Priste diçka nga unë, por nuk e dinte që ishte kënga. Duhet t'i përgjigjem pyetjes tënde që nga fillimi, unë jam munduar që të kem një dasëm të veçantë, duhet që t'kisha diçka speciale, që të më përkise vetë mua edhe të mos i... Si me personifikon të cilat ishin këto detajet? Ishte një dasëm që u realizua në shtëpi. Në shtëpi? Po, në natyrën e hapur, në qiell të hapur, me elementet e natyrës. Doja që të kishte këngë që na kishin shoqëruar gjatë gjithë jetës tonë, në gjitha gëzimet tona, edhe që personifikonin ndjenjën tonë në fund të ditës. Dhe elemente, shikojmë të motive tradicionale. Jelekët. Jelekët. Këto, që janë? Tupanat. Më vinë të emri, se tani janë bërkash masive në të dasma. Po, ato janë një element faktikisht që tashmë janë bërë trend në të gjitha dasmat, edhe nuk doja që të mungonin asë në dasmën tonë, sepse e ndezin edhe ngrohin shumë atmosferën. Pra këto planet, më falë, këto planet që ne po shikojmë, janë në shtëpi? Janë të këbori. Po, janë, sepse është një, ajo është një shtëpi biznesi, nuk është shtëpia ku unë jetoj aktualisht, por vetët shtëpia jonë dhe ka qënë diska shumë e veçantë që në një ambient aq familjar për ne, të realizonim edhe dasmën dhe ka qënë sfiduese, sepse një event i madhë, si që është dasmë, është organizuar për herë të parë aty. Ne kemi marrë sigurisht edhe ftesa për rezervimet të tjera, por e para ka qënë dasma ime dhe unë doja që t'ishte kështu, sepse doja që t'ishte një auguri mirë, por edhe një marketing për ceremonit e tjera. Po, interesant. Tani, na trego pak, përse ke zgjedhur ti që të bësh edhe rolin e një blogereje, të pak në Instagramin tënd. Tani, unë nuk e quaj veten blogere, sepse realisht duhet një përkushtim shumë i madhe dhe unë vlerësoj punën e secilës blogere. Unë nuk impenjohem aq sa të jem një të pëquhem, një blogere me gjitha të nga dashuria që unë kam për të bukurën, për të ukuruar, për të bërë fotot bukra, ndoshta vjen edhe natyrshme kjo pjesa,
por që duhet realisht punë për të qenë një blogere vërtet. Po këtë gjë mbase mos e ke parë dhe me syrin kritik të faktit që duke qenë një blogere aktualisht mund të krijosh edhe treg më të madh edhe për audiencën që të jetë më afër teje edhe për pjesën e leximit. E ke parë dhe në këtë pjesë? Është vërtet kjo sepse duham apo s'duham ne fuqia e librit po zbehet pak. Do të thënë kemi kemi më pak lexues nga vjet. Njerëzit janë më të përqendruar në rrjetet sociale. Janë përqendruar tek pjesa materiale dhe pamjes jashtme. Dhe nëse ne duam të shesim diçka, ne duhet luajmë pak edhe në pjesën e marketingut. Kjo shërben, dalet në televizion shërben. Megjithatë është nëse nuk të vjen natyrshëm, edhe nëse nuk rrjedh, nuk shkon edhe nuk tërheq, nuk ka magnet. Kështu që në momentin që të pëlqen, e bën me pasion, kombinohen, edhe rrjedhin gjërat edhe bën bukur, të formojnë ato që ti je. Dhe në fakt nga fotot duket sikur nuk je ajo vajza që thua nuk jam shumë e përkushtuar. dukesh shumë e dedikuar, shumë e përkushtuar, shumë e kuruar. Jo, unë përpiqem të jem kështu edhe në jetën time të përditshme. E bën me planin që do shkoj këtu dhe do bëj një foto, do kuroj imazhin kështu, po them, apo thjesht si të dalë. Kur bëhet fjalë për sete fotografike, të cilat janë të realizuara me aparatin profesional, absolutisht që bëhen me plan. Por kur janë shkrepëra me celular, janë foto spontane, janë foto ku unë kam udhëtuar për diku, atëherë pa diskutim që janë spontane. Nuk duket kjo për shumë. Ja, edhe këto të tjera. Shumë këtë stilin francez. Kaq spontane nuk duket. Por, po ta mendosh, janë shkrepur spontane, sepse ndoshtë unë kam planifikuar që të fotografojmë diku tjetër, por foto jam e bukur ka dalë aty ku nuk e kam menduar. Dhe të gjitha fotot e tua kanë nga një kapele. Po, është elementi që dashuri për kapelet. Është elementi që flet shumë sepse kam një dashuri të madhe për kapelet, i kam vendosur gjithmonë, i dua dhe kam një biznes online ku unë përpiqem. Do të thënë pasionin e ke kthyer edhe në punë. Në punë është diçka shumë e thjeshtë. Në fakt unë me disa elemente përpiqem që t'i kuroj për vajzat që kanë dëshirë, beretat dhe kapelet. Dhe beretat që tani në këtë periudhë mbahen shumë. Është pëlqyer nga vajzat, edhe pse është diçka realisht shumë e thjeshtë, duket sikur është ndoshta një risi, ka qenë, sepse u bën vite që unë tashmë e kam, edhe për momentin duhet të ketë qenë një risi në treg, sepse tani unë gëzohem se shoh shumë vajza që mbajnë kapele, sidomos në këtë periudhën festive. Në Shkodër i shoh shumë edhe gëzohem shumë sepse nuk është më diçka aq trendy. Nuk është më masive. Është më masive dhe unë gjithsesi më pëlqen kjo dhe gëzohem shumë. Edhe ne u gëzohem shumë që ishe sot në emision me ne. Dhe që nga të regove detaje për jetën të ndë. Ka që bëllë, ka që dashur. Ka që pajësore, e dhe është këshu, ka që pajësisht gjithkos. Dhe këshu se që e kuruar ti në detaje, mundohë që edhe jetën të ndë ta kapin në disa element për në e të reguar sot në emision. Falemderi që erdhe. Dhe që realizuar dhe kjo intervjistë, ne kishim nuk dim se sa ko që me planifikojmë për që në Ambra në studio, por ka pasur gjëra që s'na kanë lejuar dot. Jo po koha, jo po motë, jo po rruga, si ka artu nga Shkodra, është njësur që në orën. Kur e zhuar, për 5 e zhuar, bashkë me ne një solë gjithë. Na falë, Ambra, na falë që të solëm nga Shkodra. Por, unë zhuam herët, që do ditë, kjo është një nga sekretet e mija, me gjithë atë sot jam zhuar herët për ju, edhe kam utuar për ju. Falemderit shumë, ishe shumë knatësi. Falemderit. Ne do t'ja lëmë radhën ati. Shefit tonë, doham. Do hamë që resete ka sot tavë me pure patatesh dhe spinaq me bechamel. O zëtë, nuk e di do më të. Hajde, mëndje, hajde, orë shef krenari. Ikim. Ditë mbarë. Po, do ikim pak të në publicitet dhe më pas direkt me shef krenari. Ne, nesër. Ne, po. Qemi. Nesër, kalofshe sa më bukur. Nesër.